Nuk di që kemi parasysh me të tjera, po ditë ju them që në momentin e parë që policia do të ketë provat e nevojshme, do të ketë dhe komunikimin. Për sa kohë nuk e ka komunikimin, do të thonë që nuk i ka akoma provat e nevojshme. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.